të fitoj një mandat tjetër, që do të ishte një... Si e i marrës, për shumë? Një zeznaj, pa tjetër, shuka. Ishte i marrë një pasqyrë asaj se që do të shojmë në 2025-ën? Nuk po të ishte i marrë, ndoshta, po i marrë, po të shumë kja është një pasqyrë... Procesi, zjedore, që ndodhe, rezultati. Mënyra si vepran, pra, mënyra si kundërshton reformën në drejtësi, mënyra si kundërshton SPAK-u, mënyra si e quan SPAK-un organizatë kriminale, mënyra si nuk pranon asnjë lloj sugjerimi të Parlamentit Evropian, Bashkisë Ndërkombëtare, Ambasadës Amerikane, Qeverisë Britanike, mënyra si përdor gjuhën politike, pra me shantazh, me britma, me sharje ku diun, mënyra si nuk respekton asnjë lloj elementi introspeksional për të shqiptimin nga vetja. Pra mënyra si nuk përpiqet të bëj aleancë me shoqërinë, mënyra si nuk përpiqet të ndryshoj gjuhën, mënyra si nuk përpiqet të hapet ndaj intelektualizmit. Pra të gjitha këto dëshmojnë atë që do ndodhë vitin tjetër në zgjedhje, që ky grupim politik do dalë jashtëzakonisht keq, do krijojë një grup parlamentar që do ndjekë agjendën që kanë ata, por ky grup parlamentar nuk do të duhet askujt. Patyshim edhe nuk do të duhet Shqipërisë, nuk do ta ndihmoj Shqipërinë të ketë një mundësi për rotacion. Shiko, Shqipëria sot është në zgrip të një nevoje dramatike për rotacion. Pra, kryerja e rotacionit politik, pra largimi i kryeministrit të ramës nga pushteti, është emergjent. Është e ka kaluar fazën e emergjencës. Po është e pamundur për të ndodhur. Në këtë kushte e pamundur dhe në këtë kuptim, ne me logjikën tuaj, thjesht, unë mendoj se çdo shqiptar që nuk është i përfshirë drejtpërdrejt në një interes personal politik, e kupton që ajo që bën Partia Demokratike nuk është rruga e drejtë dhe e duhur për të ndihmuar këtë vend. Ky është një vend që ka vujt shumë. Ky është një vend me njerëz që mezi u shkehen, me njerëz që mezi i veshin fëmijët që janë në shkollë, ju nuk blen dot librat e fëmijëve për shkollë. Është një vend me shkolla problematike, me nxënës që mezi arrin të kenë mundësi të shkojnë shkollë me këpucë normale në kohën e dimrit, pra nuk duhet ta bëj dramatike, por nuk është ky një vend që mund t'i lejoj vetes këtë lloj luksi që opozita të vi vërdall për qefin e vet, për hallin e vet, atë kundërshto opozita ndërkombëtare të shaja te, shaj këte, shaj spa, shaj këte. Ka disa gjëra më emergjente se sa kanë shpo. Shqiptarët e kanë qartë që ajo që bën opozita nuk ka të bëjë me shqiptarët. Detyra e një politikani kudo në botë, sidomos në një vend demokratik ose që prandaj demokratik është një dhe e vetme, të mbrojë interesin e njerëzve, dhe të jap llogari para njerëzve dhe të reflektojë për atë që duan njerëzit dhe t'i dëgjojë njerëzit. Jo të dalit të bashkia me 10 veta për shumë, apo jo. Edhe jo të thoj të bërë revolucion edhe pasaj fshijet. Jo të dalim një protest në Korrik, një në dhjetor, një protest në Mars, edhe pasaj, pra për 4 vite rresht 3 protesta. Edhe të thushim revolucionit, thushim kundërshtari për dridhët. Pra, jo, atë kanë thënë, do të bëjmë edhe për shkallëzim protesta. Edhe jerë, kjo është gjuha e drujt, ose gjuha po do në juve e sfungjert për të mbyllur veshët e njerëzve, për të rikuar njerëz që ne jemi opozita, por nuk është kjo mënyra e duhur. Do shta edhe për të rikuar që ne jemi këtu pas protestave. Nuk duhet bëshëm të ri, një opozit, ku vjen pushtet bën detyrimisht dy gjëra. Këtë ka treguar historia politike e botës. E para? E para nuk rri në kontrollin e trashëgimisë së vjetër. Trashëgimia e vjetër nuk ka pushtet mbi opozitën që të fitojë. Dhe e dyta, nuk bie në dorën e krahut radikal. Kjo është qartë. Kjo është manual. Siç është manuali për drejtuar makinën, ndikëzo të shohë se çu frenohet kjo madh kjo shpejtësi. Se kanë lexuar mirë këtë manualin të gjithë. E kanë lexuar, por nuk e pëlqen. Ata e din shumë mirë, por nuk e pëlqen sepse nuk kanë aftësi të bënin gjë tjetër. Zoti Zekti, flasim pak për maturancën. Duket se përpos të gjitha problemeve që ju parashtruat për opozitën, maturanca do të nisë punën. Madje zoti Rama sot e ka bërë takimin e parë me ndërkombëtarët, ndodhet jashtë vendit, po flasim pak për mbledhjen që do të mbahet të qeverisë në datën 1 shtator në Dajt, ku duket se rëndësia e mbledhjes do të fokusohet tek plani i ri zgjedhor dhe strategjitë në Partinë Socialiste. Nga anë tjetër, paralelisht me këtë gjë, po ndodhin edhe dy zhvillime të tjera të rëndësishme, është mbledhur Këshilli i Legjislacionit për mandatin e zonjës Gjaçka dhe po ashtu do të mblidhet edhe për zotin Vullnet Sinaj, deputet i Partisë Socialiste, ku duket se ka përfituar nga fondet publike. Çfarë ndodh me maxhorancën? Zoti Rama do ta dorëzojë zonjën Gjaçka pikë së pari, flasim për mandatin e saj dhe pastaj për mbledhjen e qeverisë.